deputetëve të nderuar të Partisë Socialiste të Shqipërisë, më të shumë të ulur në sallë gra, nuk të kanë asnjë borxh, që ju akuzon për korrupsion, i fyen në dinjitetin e tyre dhe broçkullit këtu pa fillim, pa fund, pa mes, pa sens. Dakord? Nuk të kemi asnjë borxh. Dhe në rast se ne këtu, Qeveria e Republikës Shqipërisë, majoranca, deputetët e Kuvendit Shqipërisë mbajmë përgjegjësi për listën tonë, për emrat, për fytyrat, për njerëzit, të gjithë njëmnjë, mbaj dhe ti përgjegjësi, zonjë dashur, me që na përmendë korrupsionin këtu, për të gjithë. Dakord? Edhe për antarët e familjes tënde biologjike, edhe për antarët e familjes tënde politike. Nga ke dalë. Dhe nëse do flasësh këtu për lista, dhe nëse do flasësh këtu për zgjedhje, ti nuk je votuar. Ti ke hyrë në kuvendin e Shqipërisë nga lista e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Dakord? Dil tani në votim dhe shiko sa vota merë. Në njësinë 11, në Tiranë, në qarkun Tiranë e kudo tjetër. Provoje, shko, pije detin, Rudina. Hyj detit nër këmbë, Rudina, dhe ta shohim ku do dalësh. Do dalësh në breg lumit, apo do dalësh matan në bregun tjetër. Ta shohim. Por, nuk është ky diskutimi këtu. Ne nuk jemi këtu për të fyer njëri tjetrin, për të bërë akuza populiste, për të thurur këtu pretenca, prokurorie. Jo, nuk kemi. Shko bëjmë vënd tjetër ato, nëse ke akuza. Këtu ne jemi për të diskutuar tani në këtë pikë të rendit ditës mbi rezolutën për integrimin, për cilin ti ke punuar në fakt. Së bashku me Tauland Ballën, bashkëkryetarin edhe me gjithë antarët e tjerë dhe unë u habita se si nuk ju referove në asnjë gërm të asaj që the rezolutës, asaj që kemi bërë bashkarisht, por edhe arritjeve deri më tani. Është historik fakti që më 26 mars të 2020-s, Këshilli Evropian ka votuar pro çeljes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Është po ashtu për të theksuar që roli i këtij kuvendi ka qenë determinant. Edhe në luftrat që ka bërë, dhe këtë e them pa thonjza, beteja që ka bërë këtu për të kaluar disa nga reformat më të rëndësishme të vlerësuara nga Këshilli Evropian, nga Komisioni po e po, mbi reformën drejtësi, për cilën ti ke folur shumë herë, dhe do ishte në nderin tënd që këtu në këtë kuvend ta përmendje, për faktin që ne kemi ngritur institucionet e reja të drejtësisë mbi institucionet e kalbura, do ishte po ashtu në nderin e këtij kuvendi që të përmendit mbështetjen e vazhdueshme që kanë dhënë partnerët tanë në këtë proces, në të gjitha etapat, dhe po ashtu duhet pa tjetër të theksonit se ç'është bërë në këtë kuvend, por edhe nga kjo majorancë, mbi reformën zgjedhore. Nuk është kjo dita e parë e diskutimit, dhe nuk është ky fare diskutimi i parë. Ne kemi vite që tentojmë të ulim në tryezë një opozitë e cila ka dalë jashtë gjithë binarve institucional, jo për fajin ton, por për problemet e saja thelpsore të brëndshme. Ju në këtë kuvend, jo ju se ju ishit deputete më parë, por shumë nga deputetët këtu janë fakt produkt i kësaj çartallosje të përgjithshme të opozitës. Dhe kanë hyrë në këtë kuvend, patjetër me shumë dinjitet, kanë marrë rolin që u takon këtu për të bërë pikërisht këto detyra së bashku. Por ne si majorancë kemi patur detyrën e vështirë të bëjmë bashkë gjitha palët. Më një anë duhet patjetër të ulnim opozitën parlamentare në jashtë parlamentare në tryezë dhe në anë tjetër të bënim një reformë e cila kalon me votat e Kuvendit Shqipërisë, të cilit ja njohim legitimitetin deri në fund. Dhe qëndrojmë me ju në këtë pikë, pa çeduar. Pra, nëse Këshilli Politik shpesh herë është kthyer në një shaka publike, dhe këtë e them pas një rezervë,
sepse në vënd që të prodhoj zgjidhje, prodhon ngërçe, prodhon pengesa, pra bën të kundërtën e detyrës ti, është detyrë e kuvendit Shqipërisë që të vi këtu me seriozitet dhe të flasin për sisteme. Nuk ka sisteme në botë që e bëjnë minorancën majorancë. Nuk ka, nuk ekzistojnë. Nuk ka sisteme që të kthejnë nga humbës në fitues. Dhe nuk ka sisteme që ndryshojnë demokracinë sa hapen mbyllësyt. Këto janë ëndra që patjetër keni të gjithë të drejtën t'i thurni, ashtu siç kemi thurur në ëndra, po këtu duhet të japim zgjidhje. Dhe besoj se propozimet e Partisë Socialiste për ndryshimet në kodin zgjedhor janë serioze. Marim parasysh edhe nevojën për një vot preferenciale dhe hapje të listave, pra deputetët do votohen, po në anë tjetër sigurojnë edhe stabilitetin e qeverisjes, se nuk u bëm si këmbë të dhisë këtu, që të gjithë pretendojnë të hyne me influencat ndryshme në territore, nuk e di me tribalizma të çdo llojsoj, por ka nevoj dhe për një stabilitet caktuar dhe për t'i dhënë atë që i takon një kandidati që voton, por për dhe të siguruar që do kemi një qeverisje e cila i përgjigjet nevojave të kohës dhe objektivit ton madhor, që është integrimi në bashkimin Europian. Besoj se këtu bijem dakord. Përsa i përket rezolutës, ajo është e hartuar me shumë kujdes dhe nga komisioni dhe besoj se angazhimi që do ketë edhe ky kuvend për të siguruar një dialog konstruktiv, nga ana jon nuk ka munguar kur. Dora jon ka qenë shtrir, tryeza është aty për ta, por vështirësitë që ne kemi hasur lidhen me atë nyen gordiane që nuk po e presin dot, që është reforma në drejtësi. E tha ambasadori amerikane, nuk dua të bëj këtu zëdhënësen e saj. Por reforma në drejtësi i ka trazuar ujrat. Reforma në drejtësi i ka ndezur gjakrat. Këto të gjitha janë pasoja. Por ne jemi të vendosur që atë që kemi nisur si pjesë të programit tonë, që e kemi kaluar në kuvend, për cilën kemi bërë dhe kemi duruar shumë, kemi bërë shumë punë dhe kemi duruar shumë, ta çojmë përpara me ngritjen e institucioneve të reja, SPAK-u, BKH-ja, Gjykata e Lartë, Gjykata Kushtetuese me radhë. Të gjitha do bëhen, ka një radhë për të gjitha, kini pak jo durim, po mirësin për të kuptuar se ne nuk jemi këtu një tuf njerëzish që ju mund na lëshoni gurë e mund na lëshoni balt sa herë dilni në këtë fortore. Jo. Kam baruar ajo ko. Përgjigjet do ta merrni siç e meriton secili, kujdes me gjuhën dhe e jani këtu propozoni zgjidhje. Faleminderit.